duheni me majtë përgjithë se qeverinë? Shefe, stadiumi që ka qenë i planifikuar në Drenas, i mora informatës tarë, dikon dhe njën konë qenë 60 milion euro, dame. Po flasë për vitin 19, kur ka ardhë kjo, kur në bazë gjithë dhe ka fillu kjo qeverisi. Dhe i stadium, pas taj është tek farë për e agendës, është diskutua dhe lokacioni, në momenti që ndrot lokacioni, ndrot komplet në para masat të ashtit për ndërtimit, dhe i ka dalë për e agendë komplet. Për stadiumet, mund ka me shku për panë Gjakub, për shof që jenë të ju amaru do anësore stadiumit, dhe shkala që janë të përshikush. Po, në qovë sa të e në vitin 30, e vitin 30 vjenë shumë shpet, dhe po vlasin për gara me zëtara që jenë një nivel, nuk jenë gara e Ligës Kosovësit, dhe që mund të luën ku dhe sida. Po, sa është e përgjeshme kjo qeveri në këtë aspekt, për një mandat qeverisës, absolutisht së shbohan së një levizit. Për një dëshmitar ju që përcjelën një sportin ma shumë, pra ndë qovë se gjitha këto atribute për jajo për sportit, të prezentimit vlerave, të kulturës, e identitetit, ku ta dihune, atërë ambasadoret, lidhive me diasporën që përna mbajnë, atërë cilat jenë politikat qeveritare për sportit, për angazhimin e trive në programe sportive, për ndërtim të infrastrukturës që për ndërsim në organizatat tjera. Pra, këtë gjitha këtu angazhime në përmisujnë edhe jetën sociale, mundën me zhvillu dhe turizmin sportiv, mundën me kriju dhe një shëqërimat fort, qëre, se na morim sportin një diçka, em në mësur shkolla fillore, merë e topë në Deleluni që atje, kur kemi rekrutu, ta shpër e lidhë me një shqëtësim timin, që është pingu profesional, dëshim me rekrutu rezerven e forcës. Dhe nga 2000 e sa njerëz, kemi kalune për filtra dhe në 800. Prej aty 800-ve, në duheshin 400 djemëtri për rezervën ushtarake. Kemi arrit me nëzirë vështë një 180. Dhe adin cilat testës i kanë kalu. I fundit fare që ishma i ashtu, ajo me madhë volumin e moshkri. Dhe me thonë, pas ta ju bo një farë takimi me ekspert në dreshën fushë dhe të mjekësisë dhe të sportit, ku është defekti që në krejta të rini, mes mija veta, se ta atërë aplikojshin qëmë, se ta shkaroha i flukë, edhe nuk arrete me nëzirë 400 djemë për rezervën, fillun me akuzu forcën që s'kini mujtë. Për së mundet forca me zhjithë, sepse ishin djemë më të mjetë 18-22 dhe dështëshin teste fizike. Jo, që do të thotë? Arsimtarë të kulturës nuk jemi ju. Jo, që në delë kujtet problemi tash, delë tek shpurta familjare, e varfër, rritja fëmijëve varfër, delë të ambienti, moshkrite dëmtura, ose ambienti ku rritën, e tjera pra implikujnë të trajtimi i sportit, të rinis në aspektin i sportit. Shkolla e keqe. Pra, të gjitha bashku ndikojnë atë që të smunësh me pasë rekord një aftushën për mi bo rezervën në shkolla. Jojnë atë nëzdetore, jojnë interesant se...